Shumë shumë të lidho njëna, shumë e kam për zamër edhe shumë shumë e dusë, është vlau ma i mirë në botë. Këto mjete do të shkojnë për personat me aftësi të veçanta, Po. themi me nevojat të veçanta, më falë. Një rast i cili ndoshta ndërlidhet me punën tuaj është edhe vllauët, i cili është po ashtu një person shumë i dashur për ty, e që është ndoshta një person që po ashtu kategorizohet në këtë pjesë. Të ka inspiru vllau sa do pak për me vazhdu këtë aktivitet? Po, më ka inspiru vllau për qitë ide edhe gjithë kom dash minimu fëmijët, se jom rrit me një shtëpi gjithë pozitive, jom rrit minimu një anë tjetrën, jo me u përla, jo me mos me dash një anë tjetrën, jom mësu gjithë me u dash edhe mu kanë e but me në tjertë. Qëfar raporti ki me Janin? Sa të lidhën jeni ju dy? Shumë shumë të lidhën jena, shumë e kam për zamër edhe shumë shumë e dusë, është vllau ma i mirë në botë. Vllau është ma i vogël? Po, vllau është ma i vogël, 7 vjet i ka. Ja plëcon të shira atë juar? Po. Po dëgjën Jani? Po dëgjën motrën e mua dhe Jani? Po, tash po. Hajnë njarë për lazrot, po, po. Qka keni të përbashkë diqka me Janin? Përveç kronja një, të emrët. Tjena lasdrum. Të dët? Të dët. Më mirë, e raportet me prindrit, ja oblucojnë në data dëshirat juve? O, raportet me prindve i kena shumë shumë të mirë. Shumë janë falenderuse që më përkrahen pa fundësisht, gjithëm përkrahen edhe jam shumë falenderuse që i kam prind qaqë të mirë. Sa shpesh për ju bje të të një bashkë, të regove që qysh si fmi edhe më e vogël, kur ke qenë këshkuar në për galeri, në për teatro, bëse edhe kjo të kanë dimu për me marrë një loj rukëtimi të artit dhe rritash. Po. Edhe për shumë, shumë herët, po prapë se prapë po vrejët ajo priri artistike. Po, shumë këm qef me shku në për galeri edhe teatre, me pash faqet të ndryshme se jëmë kanë edhe në balet dhe jëmë rritë në shfaqje. Dhe jëmë gjithë jo mirë me artë edhe me muzikë. Pëse se vazhdo me baletin? Zdi. Po mirë... Jëmë kanë e vogël. Jëmë kanë e vogël. Mirë, kur e shohim tash për shambull që jenë kaqë shumë e zhytë në pjesën e artë, të përmende pak edhe programimin. Ku lidhën këtë dyja më jarë? Po babin që e kam e lidhër me kamera, me eksesare, kumpa edhe më vike interesante, thash, papu du me shku programim. Edhe më ka që edhe po më pëlqen, tashin atë të mësu qish me bë Photoshop edhe shumë mirë është. Po të pëlqen ndryshimi, digitalizimi, teknologjia për gjithësisht? Teknologjia është e mirë, ama jo me atë e pru. Jo me atë e pru. E kjeti kohën e kufizuar, tash sa keme qëndru për shambull në kompjuter, sa keme kalu kohën në pjesën e internetit? Kam kohën e kufizuar me telefon, nuk e mbaj gjithë ditën se kam plët pun, e kam tash punim doret, korin, programimin, muzikën, krejt e kam kohën e kufizuar.